Kandidatja demokrate për bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka bashkëbiseduar edhe me banorët e lagjes 18 të qytetit për cilësinë e jetës dhe shërbimet bashkiake. Duma tha se do të trefishohet shërbimi i pastrimit të qytet dhe hapësirat mes pallateve do të gjelbrohen të gjitha duke u kthyer në mini parqe për ta. Një zgjidhje emergjente do të jetë ndriçimi i lagjeve pasi banorët vuajnë mungesën e sigurisë në komunitetet e tyre. Kandidatja e djathtë, Grida Duma, u shpreh se qyteti do u kthehet interesave të qytetarëve të tij. E nuk do tjetë më peng i disave. Pastërtinë e qytetit do të trefishojmë shërbimin e pastërtisë. Hapësirat mes pallateve, të gjitha të gjelbra, të gjitha me stola, të gjitha me një park minimalist. Të gjitha rrugët duhet jetë ndriçuara. Ky është premtim prej nëne, sepse në Ersir ka krim. Në Ersir nuk ka rrugë, ka krim. Duhet pushoj se qenuri peng i cave, se qyteti është i qindra mira. Se jemi kthyer, jemi të fortë, do marrim bashkinë e Durrësit dhe do ta tregojmë se sa janë fortë mirë.